për vendimin edhe për deklaratën e kryeministrit. Pastaj marrim me detaje. Ju sa po lexuar disa artikuj dhe i treguat te kamera përpara. Një nga ata artikujt thoshte që të gjithë gjykatësit me unanimitet, por një që ishte dakord, ishin të gjithë dakord që kishte të drejtë Beketi. Nuk ishte të drejtë shteti shqiptar. Po të gjithë. Po sikur një thoshte jo, mo ka drejtë shteti shqiptar. E ke fjalën për shkrimin e Global Arbitration Review? Jo, po flas për vendimin, për fundimtar. Vendimi i formës prerë 29 marsit, vendimi për fundimtar. Pra, referuar të gjithë gjykatësit me unanimitet. Pas një rezervë. Kan vendosur që kishte të drejtë Beketi dhe kanë konfirmuar dëm shpërblimin që shteti shqiptar duhet japi Beketi. Tani, ky personi që tha fatosi dihet se kush është, dihet se kush është. Tani, ne e dim se kush është. Dhe në këtë situatë, shteti shqiptar ka qenë aq qesharak, aq i papërgatitur dhe në pak fjalë aq i pa aft, aq i pa aft, sa në të gjitha, dhe po në të gjitha, qoftë seancat, qoftë shkallët, ka humbur. Me një person që mediat italiane thonë që është një mashtrues ordiner, ndoshta pak i strukturuar. Por ja, ne me një mashtrues ordiner nuk jemi në gjendje si shtet shqiptar, jo t'i bëjmë ball, por të tregojmë as kush janë interesat tona.